Në rast se Berisha po bën këtë që thoni ju, çfarë është duke bërë Basha? Për çfarë kërkon Basha të rikthehet? Pse pretendon që mund të fitojë edhe tjetër alternativ kur ka një numër shumë të ulësh deputetësh që e mbështesin, kur nuk ka aq elektorat sa mund të ketë Berisha në vota? Elektorati gjithmonë është fluid. Ajo që më mundon për momentin është te Basha është e ka huqur betejën. Betejën ai e ka me Sali Berishën, nuk e ka me Edi Ramën. Ai do ta fitoj betejën me Sali Berishën, me elektoratin e të djathtës. Dhe pastaj vjen Edi Rama. Ajo që jam i sigurt se nëse nuk e fiton betejën me Sali Berishën, e ka shumë të vështirë pastaj ta fitoj betejën me Edi Ramën. Është i vetmi person që e ka rrugën autostrad, rrugën politike autostrad, dhe nuk e kupton se e ka të tillë. Pse? Për arsye se ka kaq të lirë. Ai jeton me një koncept moral të çuditshëm, dhe ky koncept moral i çuditshëm është se i pengon që ta bëj betejën me Sali Berishën dhe mendon që konjunkturalisht do të arrijë fitoren. Nuk ka betejë konjunkturale me fitore. Do të luftosh e të fitosh. Dhe ajo që mund të them është që ti mund të jesh më i miri ose i pari në partinë tënde dhe konjunktura ty të voton për shkak të kaluarës, për shkak të nostalgjisë, për shkak të respektit. Por kjo nuk mjafton të vota anë për të ndryshu pushtetin. Dhe ata të cilët realisht nuk dalin jashtë konjunkturës edhe jashtë kornizës 20% që zëtim me 20% konjunkturës mund të tjesh lideri një partije. Po, a mjafton kjo që të fitosh betejën? Lideret të cilët e kuptojnë që janë të adhuruar mranda, por nuk e fitojnë betejën jashtë, ata duhet të japin dorëheqje, të japin një njeriu tjetër që ta fitoj betejën jashtë. Betejën mranda mund të është betejë konjunkturale, nuk i duhet askujt. Qesh kryetar i LSI-së dhe i Partisë Demokratike pa betejë të fituar në